Operatori sistemi të shpërndarjes nuk ka aplikuar dhe nuk do të aplikoj për ndryshimin e çmimit e energjisë elektrike. Kjo ka qenë deklarata drejtorit të OSSH-s Said Dollapi gjatë një prononcimi për mediat. Në fjalën e tij, Dollapi ka shtuar se edhe niveli i arktimeve është rritur në masën 4%, si dhe plani investimeve për të gjithë kompaninë është realizuar në masën 110%. I vetmi subjekt i cili ka të drejtë të aplikojë për ndryshimin e çmimit shitjes është operatori sistemi të shpërndarjes. Sipas modelit tregut dhe vendimeve të erës, operatori sistemi të shpërndarjes nuk ka aplikuar për ndryshimin e çmimit, për rritjen e tij ose për ndonjë veprim tjetër, nuk ka aplikuar dhe nuk do aplikoj. Rezultatet e kompanisë edhe në proces privatizimi janë jashtëzakonisht të mira. Krahasuar me vitin e kaluar, kemi një rritje të arktimeve për të njëjtën periudhë. Në familjar rreth 4%, në privat rreth 12%, kemi një përmirësim të nivelit të humjeve me rreth 1% dhe kemi në përgjithësi arkimin e total në shkallë vende është përmirësuar me rreth 4%. Në fund, Dollapi ka dashur të kujtojë të gjithë konsumatorët se tashmë është arritur që OSSH të furnizojë me 24 orë drita pa ndërprerje të gjithë Shqipërinë.